Legalizimet shihen nga opozita si një problem që as me ndryshimet e reja ligjore nuk do të marrin zgjidhje, madje ato do të shtojnë kompleksitetin. Ish ministri i financave Ridvan Bode i ka cilësuar si virtuale zgjidhjet e propozuara nga Luizni. Për opozitën, legalizim falas nuk kupton dhënien falas të tokës. Qeveria ka detyrimin për të paguar një me një dhe me njerë të gjithë këta pronarë që shpronësohen për të bërë legalizimin. Dhe në këtë mënyrë, buxhetin ndodhet në një risk shumë të madh. Në riskun që të gjithë këta pronarë që kanë një vendim shpronësimi nga qeveria, të shkojnë në gjykatë dhe të kërkojnë parat një me një. Duke ju përgjigjur Bodes, Ministre e Turizmit dhe Zhvillimit Urban Eglantina Gjermeni e akuzoi atë se, si ish kryefinancier në qeverinë e mërparshme, ka shpërdoruar fondet që do të përdoreshin për kompensimin e ish pronarve. Juve që sot po ju digjet barku për ish pronarët, paktën mbani përgjegjësi, se vetëm një pjesë e kësaj shume, rreth 4 miliard lek, ka shkuar në destinacion. Ndërsa diferenca prej 3 miliard lek është përdorur nga Ministria Financave për qëllime tjera dhe në kundërshtim me ligjet. Ministri e ka ftuar opozitën të marrë pjesë me propozime konkrete në procesin e legalizimeve, të vështira si pasaj, por jo të paralizueshme. Puna e deritanishme nga ana e nuk si pasaj ka quar në ullin e gati 70% të ndërtimeve pa leje, ndërkohë që vjet re një ndërgjegjësimi qytetarve për të bashkëpunuar në këtë proces. Prishja e ndërtimeve të paligjshme për Gjermenin do të vijojë derisa territori të vihet nën kontroll të plotë.